në fakt unë që e vogël kam pasur një fiksim për rrobat edhe për brandet në veçanti. Edhe duke qenë se blija shumë rroba dhe vdisja për ofertat. Kur shkoja në një dyqan, shikoja oferta, domethënë gjëja më e mbaruar të ishte thjesht sepse kishte ofertë dhe ishte më pak se çmimi zyrtar, unë do ta merrja. Dhe u bë ndonjë fiksim shumë të keq. Domethënë harxoja lek kot për gjëra që nuk i përdorja fare. Është në ofertë dhe mbaj aty kot. Thash pse të mos e përdor këtë gjë? Unë gjej rroba në ofertë dhe ti çoj në Shqipëri për ti sjell edhe shqiptarëve gjëra që janë të lezetshme dhe me çmime shumë të mira, paktën më pak se çmimi zyrtar. Po, ti këto rroba pra i merr jashtë, nuk është Patjetër, nëpër outlete. Okej, të cilat vende kryesisht? Në të gjithë Europën, nuk është se kam një vend specifik. Domethënë kudo që shkoj në Europë, shkoj në një outlet dhe vetëm bëj ato gjetjet e mia. Po si funksionon? Për shembull, unë do porosis të kontaktoj ti dhe them vasi unë dua këtë bluzë apo ti ke? Shumë me mua nuk funksionon kështu. Unë zakonisht shkoj nëpër outlete dhe shoh çfarë më pëlqen mua dhe për syrin tim që unë mendoj që ja vlen që ta sjell në Shqipëri dhe atë marr.